në këtë moment. Nëse Spaku është nisur nga deklaratat e mia humoristike, që kam thënë që po ti mushej me për ti kur të ketë qenë Berisha, çojë me skaf nga Divjaka në Barcelona dhe si duket pas kësaj shtrënguan masën dhe thotë mund ta çoj Murrizi. Mos të surojë ndër bolshevik, nuk mos janë në mbikëqyrje dhe në surojim atëre. Për mbikëqyrjet kësaj kategorie lumhane, ish bolshevik të fundit të regjimit të Ramiz Alis, hetust të Enver, asma njen, mu sa që ma njen për, mizat ju fluturojnë tërbuf. Mirë, zëti Murrizi, pra e thatë që... Pra, nuk e kam parasysh pse. Kështu që opozita, ata militan, a nuk po i bënë thirë regjish Shqipëris, subjekti Partitë Demokratike, Rrit Themelimit në Tiran, ata qytetarë që e njejnë, duhet të reagojnë për çdo padresi. Ish deputeti i Partisë Socialiste Limos Dizdari, që sot është në Amerikë, ka protestuar një javë rresht tek pull me çadër para kryeministrisë. Pra protesta nuk e rrudh shoqërinë, përkundazi. Vret frikën, sjell kurajën, edhe kur bëhet për një individ caktuar sepse gjykohet nga pjesa tjetër që mbështesin atë që kthi është synuar një drejtë. Protesta zoti Berisha nuk gaboi. Madje do doja, po? Që në këto 11 vite, ta kishte model kjo parti, kjo opozitë, për çdo padrejtësi që i ndodhte kujdo antarit PD-s dhe kujt çdo qytetari i PD-s ose jo i PD-s që i është rrëmbyer toka, i është grabitur prana me ata investitor strategjik, i është prishur shtëpia, i është mbyllur biznesi, janë hequr nga puna, se në fund fundit çfarë misioni tjetër ka një opozit, nëse nuk ja plas në surrat qeverisë gjithë padrejtësitë që u bën qytetarëve. E shpjeguat pse ju protestoni, pse opozita duhet protestojë. Jeni në mbështetje të Sali Berishës. Do ta kapim pak në aspektin kundër atyre që thonë që nuk jemi për Berishën, por jemi për ku diu, për luftën e Ukrainës, a? Jo, pra atë jo, po për korrupsionin, për kapjen e institucioneve. S'është ky. Dakor, po. S'është ky.